U rikthehem sërish në studio, po vazhdojnë të jeni me Pasdite në Tribunë, është koha për bisedën e ty, do flasim po ashtu për një temë mjaft interesante, ku bëhet fjalë për rolin dhe rëndësia e menaxhimit kolektiv. Sot pra është organizuar punëtoria nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe kam të ftuar zotëri Valon Kashtanjeva, drejtori i zyrës për të drejtat e autorit në Ministrinë e Kulturës. Përshëndetje, mirë se erdhëm. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Jemi mirë se ardhur, unë thash një temë mjaft e rëndësishme, si bëhet fjalë këtu për të drejtën autoriale, për ligjin gjithsesi për të drejtat e autorit, i cili tashmë është themeluar në vitin 2011, por zbatueshmëria e dim që nuk është në gjendje të mirë apo për t'u lavduar. A mundesh na tregosh fillimisht për rëndësinë e kësaj punëtorie për të kaluar tek ligji? Po sot zyra për të drejtën e autorit ka organizuar një punëtori, siç e thatë ju, për menaxhimin kolektiv dhe rëndësinë e menaxhimit kolektiv. Pse kjo punëtori është e rëndësishme ose pse dhe kemi organizuar këtë punëtori është që është organizuar punëtoria me qëllim që fillimisht zyra për të drejtën e autorit të bisedojë, domethënë të sqarojë personave të cilët kanë qenë prezent, të sqarojë se cili është se si parashihet domethënë menaxhimi të drejtës së autorit në bazë ligjit në fuqi, të diskutohet për rëndësinë e menaxhimit në aspekt të minimalizimit të shpenzimeve për shfrytëzuesit, kur shfrytëzuesit dëshirojnë të marrin leje për shfrytëzimin e lëndës së mbrojtur. Shfrytëzuesit janë gjithmonë të obliguar që të paraprakisht të marrin leje nga krijuesi apo nga personi i cili i ka të drejtat, mbajtësit të drejtave. Dhe shoqatat për menaxhim kolektiv janë asociacione apo organizatat cilat kanë mundësi, janë të obliguar në bazë të ligjit që t'japin licenca apo t'japin leje, t'japin autorizim që kjo lëndë të përdoret nga shfrytëzuesit, në këtë rast për shembull edhe nga vetë televizioni juaj, nga transmetuesit, përveç transmetuesve janë edhe operatorët kablor, pastaj janë gjitha edhe shfrytëzuesit tjerë që duke hyrë këtu prej lokaleve, kafeterive, bareve, hoteleve, moteleve, gjitha vendet ku përdoret lënda e mbrojtur që me të drejtën e autorit, qoftë për shembull film apo muzikë ose më vonë libri, gjitha këto vepra të cilat janë të mbrojtura me të drejtën e autorit, shoqatat kolektive janë të parapara me ligj për të ekzistuar me qëllim që të lehtësojnë procesin e arritjes së këtyre marrëveshjeve. Ku ka arritur marrëveshja deri tani? A kemi ndonjë parafërsi apo jo? Marrëveshjet kolektive, siç quhen, domethënë me ligj, përcaktohen në një proces që është i paraparë me ligj, që edhe në Kosovë domethënë ka disa vite që janë duke u zhvilluar disa negociata ose negociata në mes të shfrytëzuesve, kryesisht në mes të përfaqësuesve, fillimisht këtë shfrytëzuesve të mëdhenj, siç quhen këto televizionet, transmetuesit dhe operatorët kablor. Ka pasur disa takime në cilat kemi marrë pjesë dhe kemi vetëm kemi domethënë observuar ose shikuar se si po zhvillohen këto negociata dhe ajo që mund të themi është që nuk ajo që mund të themi, domethënë palët janë pajtuar në një mënyrë që duhet të arrihen një marrëveshje, por negociatat nuk kanë prodhuar një marrëveshje dhe shihet që negociatat mund të themi edhe që duket që edhe kanë dështuar. Por ligji ka paraparë që procesi i negociatave nëse dështon, atëherë ka paraparë një proces tjetër i cili është procesi i ndërmjetësimit, ku ndërmjet të cilët janë të emëruar nga Qeveria e Republikës Kosovës më herët, në vitin 2013, ata ndërmjetësues duhet të përfshihen në proces nëse palët nuk gjejnë marrëveshje. Edhe pse këtu njërën fushë të... Nëse edhe ky ndërmjetësim nuk sjell ndonjë rezultat, cilat janë hapat e më të thjeshta që duhet bërë? Nëse ndërmjetësimi nuk sjell rezultate, në disa shtete tjera zakonisht shkohet në gjykatë, por në Kosovë është ligji ka paraparë që nëse ndërmjetësimi nuk sjell rezultate, ose dy fazat e para të cilat i përmendim, atëherë është paraparë që këto tarifa apo këto tarifa të përgjithshme të miratoj në një proces i cili do të shikohet se si do të zhvillohet, do të miratoj Qeveria e Republikës së Kosovës. Ajo që mund të themi ne edhe sot edhe më herët e kemi thënë është që duhet zgjidhja më e mirë është që palët
të ishin marrë vesh ose të mirën vesh në proces të ndërmjetësimit, për shkak se vetëm palët mund të përcaktojnë tarifa cilat janë më të, domethënë që mund t'ju përshtaten. Edhe t'ju përshtaten, nëse palët domethënë është zgjidhje optimale që të palët merren vesh mes veti, ose në proces të ndërmjetësimit ose me qëllim që mos të shkojë domethënë te faza tjetër, se ligji duhet zbatohet, edhe ministri i ri i kulturës zoti Gashi ka në takimet që kemi pasur edhe me shoqatat kolektive ka kërkuar që ky proces të ketë një përfundim. Domethënë që edhe faza e ndërmjetësimit të... E këto shoqata, sa po janë aktive në fakt? Por aktiviteti i shoqatave varet edhe si shikohet, për shkak se me ligj shoqatat e kanë një licencë e cila është domethënë valide, e kanë një domethënë veprimtarinë e tyre të përcaktuar me ligj dhe me statutet që i kanë shoqatat, dhe ajo që për shkak se ky proces ose ndërmjetësimi, kjo shoqat menaxhimi kolektiv nuk po paraqitet në Kosovë për herë të parë, domethënë nuk jemi ne që jemi duke bërë një punë për herë të parë këtë proces, por është paraqit shumë herët, dhe ndoshta shepi më herët në vende të ndryshme. Ne i kemi shikuar domethënë praktikat më të mira, edhe tash si zgjidhet që i ka marrë ligji, domethënë ato janë zgjidhjet cilat ose praktikat që ne duhet t'i ndjekim. Shoqatat kanë licencën dhe shfrytëzuesit janë të obliguar në bazë të ligjit. Ka ndonjë afat të caktuar të licencës apo? Licenca nuk është domethënë lidhur me afate, por ajo normal që nëse ka shkelje mund të edhe të fillohet procedurat që kjo licencë të merret, nëse shoqatat nëse shoqatat nuk realizojnë misionin e tyre. Ne kemi përcjell procesin, edhe qeveria në realitet nuk ka fillimisht nuk mund derisa procesi të përfundoj 2 fazat e para negociatat edhe ndërmjetësimi në bazë të ligjit, ministria apo qeveria nuk mund të ndërhyj, për shkak se por ajo që është më e rëndësishme të themi që edhe në aspektin ndërkombëtar, domethënë nuk dukemi mirë nëse ne nuk kemi zbatim të ligjit për të drejtën e autorit. Kush po dëmtohet në fakt këtu? Po ajo që është më e rëndësishme domethënë është që për neve na duhet zbatimi i ligjit për drejtën e autorit, për shkak se është një prej kushteve që duhet plotësuar. Duket në aspekt jashtëm që dëmtohen, edhe është e vërtet, dëmtohen autorët krijues, por dëmtohet e tërë shoqëria në aspekt afatgjat, për shkak që ajo që krijohet sot me siguri që nesër është pjesë e trashëgimisë kulturore të vendit tonë, edhe nëse ne nuk i mbrojmë krijuesit tanë, ne nuk e mbrojmë trashëgiminë kulturore, nuk e mbrojmë vetveten, edhe natyrisht që edhe vetë për shembull edhe këto transmetuesit, mediat, edhe si jeni ju, mediat e shkruara, edhe gjitha këto portalet ose gjitha këto format. Ajo shkelësit më të mëdhej portalet gjitha këto format apo jo? Po shkelësit të drejtës autorit na nuk mund domethënë të konstatojmë se kush janë shkelësit, por në bazë të informatave, në bazë të asaj që në bazë të ankesave edhe portalet mes veti që kemi dëgjuar. Marrin lajme. Shumica e lajmeve janë kopjemi i lajmeve tjera. Është domethënë diçka që na duhet me thonë shkurt edhe shqip që nëse një lajm ose nëse është domethënë lajmi i cili mbrohet me të drejtën e autorit në aspektin e origjinalitetit, për shkak se mbrojtja e lajmit është pak diskutabile, lajmet ditore, për shembull, por nëse është lajm origjinal ose është një video regjistrim që është bërë dhe që plotson kushtet, mbrohet me ligj për të drejtën e autorit, nëse më mirë ai lajm, nëse vjedhet shkurt edhe shqip, ajo është vjedhje, edhe pse ne si shoqëri nuk e perceptojmë njëjtë, por me ligj, me kodin penal të Republikës Kosovës. Nuk e perceptojmë njëjtë vjedhjet mediale apo të drejtës së autorit me vjedhjet e tjera. Edhe vjedhjet tjera që bën në pronësinë intelektuale, për shkak se sot ka ndryshuar, domethënë, shihet që shumica e punëve sot bëhen domethënë duke përdorur teknologjinë, domethënë pastaj në internet ose online bëhet domethënë shumë lajme të cilat vjedhen, pastaj edhe dikuri shumë problematike që shihet është edhe në plagjatura, në punime, shumë profesorë ka shumë profesorë që kanë bazë të informatave raste, ka disa raste që janë bërë personat profesor, ndërsa kanë bërë punime të janë të vjedhura. A kemi ndonjë padi për këtë të drejtën e autorit? Por e drejta e autorit janë të drejta profesore civile, po ka shumë pak padi. Edhe natyrisht
po do të më kthy domethënë me folën me siguri që më na kuptoj publiku nëse ka vjedhje, shkelje të drejtës së autorit. Duhet edhe autorët të angazhohen, të bëjnë padi, të drejtohen gjykatave kompetente për shkak se për pronën private më së miri mund të kujdeset vetë pronari dhe i pronës private për shkak se nëse ndodh edhe një vjedhje tjetër, organet kompetente, gjykatat ose policia nuk mund të ketë informacione se ka ndodhur nëse pronari nuk e lajmëron. Pse atëherë nuk kemi ndonjë padi? Është kjo që është ligja ajo që nuk po zbatohet dhe nuk besojnë se do t'i mirë parasysh padia, apo ku qëndron problemi? Pyetje po mendoj është pyetje shumë që ka shumë arsye se pse, po mendoj, por mund të marrë arsye të ndryshme, të pas parasysh ndoshta që shikohet fillimisht prej mbajtësve drejtave autorëve dhe krijuesve që nuk merren ndoshta edhe gjykatat me këto çështje, por ajo që mund të themi është që gjykatat edhe me ligje kanë të obliguar që këto raste nga shkelja nga drejta e autorit të trajtohen brenda 3 muajve dhe nëse një autor ka një padije, edhe e cila nuk është shqyrtuar, është mirë që të vijë edhe në zyrën për drejtën e autorit, bisedojmë, shkojmë edhe të shikojmë. Ju jeni si lloj ndërmjetësuesi apo cili është roli juaj në fakt zyra? Nuk e luan rolin e ndërmjetësuesit, por e luan rolin që ka përcaktuar ligji për drejtën e autorit, ku puna kryesore është që të mbikëqyr punën, një prej punëve është ku jemi edhe ditën e sotit, të shikoj se si zhvillojnë punën në këto shoqatat për menaxhimin kolektiv, se t'i licencoj këto shoqatat për cilë procesin, për shkak se nuk sot jemi në ekonomi të tregut dhe procesi është në mes të dy paleve private, megjithatë edhe shoqatat në një mënyrë ushtrojnë një punë e cila domethënë ka në vete këto si lloj kompetenca të autoritetit publik, për shkak se shoqatat kujdesen që në vend ka zbatim të ligjit për të drejtën e autorit. Jo në aspekt të mbrojtjes, por në aspekt të menaxhimit të drejtave dhe edhe për punëturinë sot, për shkak se gjithmonë ka shumë mendime, ka qëndrime të ndryshme, se si duhet të arrihet tek tarifat e përgjithshme, është problematike se si të arrihet tek tarifat të cilat janë të pranueshme. Natyrisht të pranueshme për të gjitha palët është shumë vështirë të gjendet një tarifë, ajo që është që duhet të jetë e pranueshme edhe që është obligim ligjor është që duhet të ketë tarifat të përgjithshme, përndryshe nuk kemi zbatim të ligjit në fuqi dhe mos zbatimi i ligjit. Edhe sa mendon që do të zbaritet me qenë në fund të bisedës, apo ku e gjeni zgjedhjen ju? Ajo që zgjidhja është tek bazuar domethënë në ligj, procesi shihet që ka zgjatur shumë. Ministri i Kulturës zoti Gashi ka kërkuar që ky proces, domethënë të merren gjitha masat që ky proces të përfundojë ashtu siç ka paraqur ligji. Fillimisht domethënë nëse negociatat kanë dështuar të shkohet në proces të ndërmjetësimit, ne kemi kërkuar dhe do të kërkojmë në ditët që vijnë edhe nga shoqatat që të kërkojnë nga gjithë shfrytëzuesit e mëdhenj, që të kërkojnë nga këta nëse nuk nga ata të cilët nuk është kërkuar, të kërkojnë që të hyjnë në proces në ndërmjetësimit dhe ky proces duhet të përfundojë domethënë në një afat sa më të shkurt që mund të jetë bazë ligjit me gjitha shtyrjet dhe marrëveshjet mund të shkojë ndoshta më së largu 6 muaj, më së largu. Flasim për një me qenë domethënë aspektin që më së largu duhet të shkojë ky proces për shkak se ndërmjetësimi më së largu mund të kryhet brenda 3 muajve, pas edhe disa aspekte tjera kohore, por ministri është shumë i vendosur që ky proces duhet të ketë një fund të bazuar në ligj dhe nëse shfrytëzuesi duhet ta dinë qartë, duhet ta kenë se përfshirë domethënë gjitha mediat, operatorët kablorë që tarifat e përgjithshme do të miratohen shumë shpejt për shkak se kemi edhe obligime ndërkombëtare edhe në kuadër të marrëveshjes për stabilizim asociim, njëra prej pikave shumë kapitujve të parë ndoshta që në bazë të informatave nga Ministria për Integrim me zyrtarët që kemi biseduar është kjo çështja e thonësisë intelektuale. Faleminderit shumë që ishit pjesë e jona. Uroj që takimi i radhës të na gjejmë rezultate më të mira. Faleminderit për ftesën. Je i mirëseardhur.